sigurisht jo para ligjit edhe jo para kushtetutës së Republikës. Raportoi Dumani në Këshillin e Lartë Prokurorisë. E ndoqët? Po, e ndoqja me vëmendje. Si për herë të parë. Çfarë përshtypje krijuat? Duhet të thënë zoti Paparamon që për herë të parë kemi një raport dhënie në formën aq serioze me diligjencën e duhur. Ndije fryma e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe e ekspertëve të saj, patjetër që po, nëse do ta krahasojmë raportin e për shembull e ish prokurorit përgjithshëm zotit Lalla, ishte statistike e gjallë. Raporti i zotit Dumani, përveç statistikave që janë pjesë e punës, kaq të proceduar, kaq 3000 persona të përgjuar, gjithë ishit analitike patjetër, ngrinte dhe probleme të caktuara, probleme të cilat ishin reale. Në radhë të parë ngrinte problemin e mos bashkëpunimit të prokurorisë së posaçme me strukturën e policisë së shtetit, pasi disa elemente janë, dhe kjo është shumë herë më serioze se sa e gjithë raporti. Jo, a i shkoj më lartë. La qartë të kuptohet, dohen që janë të korruptuar, janë komplis, janë bashkëfajtor me... Dhe bashkëpunojnë me krimin e organizuar. Pra, kjo është te për serioze. Kur prokuroria e posaçme ka frikë dhe e le jashtë policinë e shtetit për të kryer hetime. Pa tjetër që i ka të gjithë organikin, burimet njerëzore në prokurorinë e posaçme, oficerët e policisë gjyqësore dhe agentët e byros kombëtare të hetimit, dhe e përfshin policinë e shtetit vetëm në momentin e ekzekutimit të masave të sigurimit. Një, e dyta, ngriti problematikën e bashkëpunimit të sektorit të krimit të organizuar me elementet të cilët janë të veshur me pushtet. Pra, krimi është organizuar dhe pastrimi parave nuk bëhet vetëm nga bota e krimit të organizuar, por edhe nga ana e personave të veshur me pushtet dhe bankat e nivelit të dytë. Gjithashtu një problematike tjetër e ngritur është familjet kriminale dhe zonat ku operojnë ato në teritorin e Republikës së Shqipërisë. Dhe qarku më problematik që konsideroi Elbasani, në realisht ishte Durrësi. Pra, ishte një raport dhënie që deri diku ishte për të përshëndetur. Ngriti edhe disa problematika të tjera të cilat në këndvështrimin tim duhet që të ndryshojnë. Me të drejtë, për shembull, pragu prej 500.000 lekë të vjetra, 50.000 lekë të rinj është shumë i vogël që prokuroria e posaçme në këtë korrupsion megal shumë i madh në aspektin procedural të merret me 500.000 lekë të vjetra. 500.000 euro ju gjetën asaj pastruses në tup të sobës. Ta them, por dita jo, them... Është, ajo dënua. Po, ta, do linga burë. U dënua më shumë pastrusja.